Ndryshimet klimatike mund të lëvizin në një territor të paeksploruar, nëse temperaturat nuk bien deri në fund të vitit, ka thënë një shkencëtar për BBC. Paralajmërimi erdhi pasi të dhënat treguan se muaji mars ishte më i ngrohtë i regjistruar duke zgjatur ecurinë e rekordeve mujore të temperaturës. Një sistem moti i quajtur El Niño qëndron pas temperaturave të larta jo normale të regjistruara kohët e fundit. Deri në fund të verës, nëse ne jemi ende duke parë temperaturat rekorde në Atlantikun e Veriut ose diku tjetër, atëherë me të vërtet kemi lëvizur në një territor të pa eksploruar, tha Gavin Schmidt, drejtori i Institutit Goddard të NASA-s për studime hapsinore. Marsi i vitit 2024 ishte 1.68 gradë Celsius më i ngrohtë se koha para industriale, do më thëmë para se njerëzit të fillonin të digjnin sasi të mba lëndësh djegëse fosile, si pas shërbimit të ndryshimeve klimatike të BE-s, Copernicus.